Në vetëm 25 ditët e fundit në pika doganore të vendit, autoriteti kombëtar i ushqimit ka bllokuar dhe ka kthyer në vendet të origjinës 13.3 ton produkte ushqimore të pasigurta. Përmes njoftimi për shtyp AKU sqaron se në dogana të ndryshme të vendit janë bllokuar rreth 70 ton produkte ushqimore. Vetëm në doganën e Hanit të Hotit janë bllokuar 2.2 ton birr që vinin nga Çekia dhe 4.8 ton produkte ushqimore si krips, salc, djathi, patatina, kokoshka dhe çokoladë me vend origjinë hungarin. Të dy ngarkesat ishin afër afatit skadencës. Gjatë këtij viti AKU në doganën e Hanit të Hotit ka bllokuar sasi të konsiderueshme të produkteve ushqimore. Në muajin gusht të këtij viti, nga kontrolli fizik i ngarkesës së produktit birr nga ana trupes inspektuese në pikën doganore të Hanit të Hotit, është konstatuar se ky produkt me origjinë nga Estonia dhe Meksiko, që janë eksportuar nga Mali të Zi, nuk respekton urdhrin e ministrit ku ndalohen importet e produkteve në prag skadencës. Sa më sipër, AKU ndaloi hyrjen e ngarkesës me sasi 11.615 tonë në territorin e Shqipërisë dhe kthimin e saj në vendin e origjinës.